Përshëndetje, unë jam Lindita Simanjaku, themeluesja e platformës Ti Mundesh. Qëllimi i kësaj platforme është të ndihmojë njerëzit të jetojnë një jetë në tyre më të mira. Një mënyrë për ta përmbushur misionin e kësaj platforme është duke ofruar këto trajnime online për shqiptarët kudo që janë. Mirëseerdhët në këtë trajnim. Unë i ftoj që në pjesën e parë të ti ju ta dëgjoni trajnimin pa ndërprerje dhe në pjesën e dytë ne do ta hapim për pyetje dhe komente. Tema që do të trajtojmë sot është barazia gjinore në familjen shqiptare sot. Kontribuesja për trajnimin e sotëm është zonja Salie Gajtani Osman Kaq, aktualisht ajo jeton në Nairobi të Kenias me pashortin dhe tre vajzat e saj. Zonja Salie është nga Prishtina, ajo ka përfunduar studimet për gjuhë dhe letërsi në Universitetin e Prishtinës, ka përfunduar Institutin e Prishtinës për studime politike, ka përfunduar studimin për pedagogji në nivelin bachelor dhe master. Për dy dekada jo ka punuar si mësuese dhe si gazetare, ndërkohë ka qenë edhe e angazhuar si bashkëpunëtore në projekte dhe organizata të ndryshme vendore dhe ndërkombëtare si ato të BE-s dhe të OSBE-s. Ka ndjekur seminare dhe konferenca të ndryshme studimore dhe shkencore brenda dhe jashtë vendit, si panelistë pjesëmarrëse, prezantuese dhe analiste për tema të ndryshme që lidhen me zhvillimet në Kosovë. Ka ligjëruar mbi tema të ndryshme si të drejtat e njeriut, barazinë gjinore, edukimin medial për organizata të ndryshme brenda dhe jashtë Kosovës. Është fituese e 4 çmimeve prestigjioze që ndahen për fushën e gazetarisë. Është pashautore në librin akademik Pedagogjizmi, kjo polifoni edukative, është bashkautore në librin për viktimat e dhunës seksuale gjatë luftës Unë jam anemone, është edhe recenzente e librave shkollorë. Mirëseer dhe zonja Salie dhe fjala është për ju. Faleminderit, mirë se ju gjeta, përshëndetje të gjithë të pranishmëve. Vjen mirë që po takohemi, sa do që në këtë takim virtual dhe jo në takimin ball për ball, por shpesojmë se edhe takimet live, takimet ku ne mund ta shohim dhe ta shijojmë ndjesinë e emocionin e të qenit të afër. Megjithatë, tek ne tot një fjalë urtë kur s'ka breshë, s'ka shqipën edhe breshë, dhe kështu që ne spaku është mirë shqyqyr që kemi edhe këto mundësi. Më vjen mirë që jemi bashkë këtu. Unë do t'jem sa më koncise, do të mundohem t'jem sa më e thjesht, pa filozofitë të tepruara, pa komplikime, në mënyrë që të ndajmë ato që disa informata cilat ne mendojmë se janë të rëndësishme të ndajmë të tjerët. Sot kemi zgjedhur barazinë gjinore dhe doja të nisësh të filloja që nga definicioni në kuptimin e thjeshtë të fjalës. Do thotë ne barazinë gjinore nuk duhet nënkuptuar si kërkesë për barazi të grave ndaj burrave. Por ajo duhet kuptohet si barazi midis gjinive njerëzore, në nivel të barabarde, pa dominancë, apo pa tendencë dominancë të njerëz gjinin ndaj tjetrës cila do qoftë ajo. Por përse barazia gjinore, sa po përmend vetë si fjali, me njëherë rezonon rezonon si kur po themi barazi për grua. Kjo, për patin se historikisht na ka ndodhur që të jenë gratë ato që janë shtypur, dhe atyre ato të cilave ju janë shkelur të drejtat e barabarta që u asiguron kushtetuta dhe ligjet në çdo vend të botës. Qëllimi i trajnimi është trajtimi i problemit të dallimeve gjinore në familje dhe përmirësimi roli tyre brenda përthames esenciale të çdo shoqërie njerëzore, siç është familja. Do thotë, po pse familja? Sepse gjithçka nis nga aty. Familja është bërthama e jetës, e njerëzimit, dhe brenda saj kultivohet modeli të qenit njëri në kuptimin e formimit të karakterit. Çfarë jemi ne sot,
kemi marë modelin e parë në familje, thotë Sisi, prindi është mësuesi i parë për familjen. Sjellja e prindit është mësim më i madh se sa fjalët. Thotë fëmijët më shumë mësojnë nga sjelljet e tona se sa nga këshillat që ne i ulim u japim, i ulim në tavolinë apo i kur i vëmë në shtrat në gjumë apo kur i nisim për në shkollë, do të thotë këshillat që prindi shfrytëzon çdo moment i akt fëmijës. Po, pra, ta, po du me rifiksu, sjelja, mënyra se si një sillemi në jetën e përditshme me të tjerët, në familje, me bashkëshortet mes nesh, me shoqëri, në punë, është mësim më i madh për fëmijët tanë se sa ajo çfarë ne u themi atyre sot. Me gjithë këtë, do thot, me edhe pse barazia gjinore ka evoluar në përko, dalimet gjinore ende vazhdojnë dhe egzistojnë, madje jo vetëm në vendet e pashvilluara, jo vetëm në vendet në tranzicion që farë jemi ne, por edhe në vendet më të zhvilluara, në vendet me demokraci të vjetër, që e thonin e kanë princip anglesë të thonë, we are very old demokracia, sa do që tiren, do të që janë vende me demokraci të mëqme, edhe aty ka probleme gjinore, dhe kryesisht, do të prapë sërish është femra jo që e ka fokusin, do të në kuptimin që gjithmonë duhet, e ka ndjesin se duhet të mbrohet dhe të mbrojt e drejtat e saj. Ti kërkoj dhe ti mbroj. Statistikat gjinore, në fakt, reflektojnë ndryshime ose pa barazimi disbura dhe grave edhe në të gjitha fushat e jetës. Por, ku janë më të shprehura dalimet gjinore? Ne themi kuda, por më shumëti janë këto dalime vrehen në pozitat vendimuarse, ku dominojnë burrat dhe në ndarjen e pasurisë familjare. Unë kthehem prapë do të tek familja. Në rastet të rralla, po klas tash për ne shqiptare, edhe në Shqipëri dhe në Kosovë, ka ende numrojmë në kishta, kur familja ndonë në mënyrë të barabartë pasurin, midis vajzave dhe djembe në familje. Por edhe në pozitat vendimarse, kur të në pozitat vendimarse, po e nise që nga roli i nënës, i vajzës, i gruas, në familje, edhe dhe tutje dhe në shoqëri. Do të gruaja nuk merë vendime, në familje në mënyrë të barabartë, me të drejta të barabartë, a në mënyrë të barabartë me bashkëshortin. Ka raste kur ajo mund të pyetet, por nuk lejohet, nuk lejohet e drejta në vendimarrje, dhe gjithçka prapë nis nga familja. Dhe nëse në këto raste kur nëse gruaja hesht, nëna hesht, fëmia mëson se dhe ajo duhet të hesht. Para burit, para vllaut, para shokëve dhe shoqeve në klasë, ose para shokëve në punë, kolegëve të punës, kolegëve meshkuj. Dhe apo e partim në këto model të duhur, në këto mënyrë, nisun nga familja, fatkesisht po. Prandaj, ne duhet të nisi, të bëjmë hapat të vegjël në mënyrë që të arrim aty ku duam. Çfarë janë këto hapat të vegjël? Të kërkojmë nga dalë, në asnjë mënyrë do të jemi agresiv, të ashpër, ose asë më pak të kërcnojmë, unë madje nuk e di pse po i përmendi këto metoda se s'më pëlqejnë fare, nuk asë ti aplikoj, asë ti zbatoj, asë ti ndëgjoj. Por, po e them pse me këto hapa. Unë mendoj si gjithçka në botë mund të zgjidhet me negocim, me bashkëbisedim. Dhe nëse gruaja do të insistoj pak më tepër në mënyrë të ngadalt, që ajo edhe ajo të jetë pjesëmarrëse, në fillim, pjesëmarrëse në një vendim. Dhe pastaj ajo do të fillojë do të kërkojë që të pyetet pak më tepër. Dhe këto janë hapa që ne i bëjmë për drejt realizimit të drejtës sonë në vendimarrje. Çfarë tjetër është barazia, pse duhet bëhet këtë hapa? Sepse barazia gjinore është e drejtë njerëzore. Është e drejtë njerëzore dhe gratë kanë të drejtë të jetojnë me dinitet dhe të çliruara nga frika. Barazia gjinore është gjithashtu një parakusht për avancimin e zhvillimit
dhe reduktimin e varfrisë. Shikoni sa e thellë, sa e thjeshtë duket si fjali, por sa të thellë ka kuptimin. Si ava do të thotë është parakusht për avancimin e zhvillimit të shoqërisë dhe reduktimin e varfrisë. Pse? Sepse gruaja di të jetë dhe mund të jetë e dobishme deri në nivelin e barabart me burrin, në kuptimin që nëse edhe ajo, asaj do t'i ofrohet, do t'i lejohet e drejta që të punoj, e drejta që të angazhohet, në si cilin aspekt, në si cilin fushë të jetës, shoqëria do të përfitoj në tërsi, do të përfitoj familia dhe do të përfitoj shoqëria. Dhe, kur përfiton familia, reduktohet shkala e varfërisë vetë brenda vetë familjes dhe përfiton shoqëria. Sepse gratë e fuqizuara kontribuojnë në shëndetin e tyre, në produktivitetin e familjeve, komunitetin ku ato jetojnë, sepse ato ndikojnë në përmirësinë e perspektivave dhe për gjeneratat e ardhshme. Me që thatë, dalimet gjinore atë teksuaran më së shumë dhe në sektorin ekonomik, ku të ardhurat e burrave vlerëson të jenë për afërsisht dy herë më të larta se sa ato të grave. Kjo për shumë arsye, sepse burrat ose kanë pozita më të larta dhe kanë, si rjedhoj, kanë edhe të hyra më të larta, paga më të mëdha, ose janë ata që marrin vendime dhe nuk lejojnë nuk u japin hapësirë grave që të japin kontributin në këto fusha. Për shembull në Shqipëri vetëm 23% të grave janë poste drejtuese, si ligjvënëse, zyrtare, flarta apo drejtuese. Ndërsa të gurat, kjo përqindje shkon në 78, do të thotë është në gjashëm edhe në Kosovë, është në gjashëm. Deri vonë, ne edhe në institucionet më të larta, shtetërore kemi pasur edhe ende kemi në pozita vendimarse e burrat me përqindje shumë të lartë dhe gratë me përqindje shumë të ulët, saqë edhe në parlamentin e Kosovës është dashur të futet përqindja 30% në mënyrë që grave deputetit në një farë forme t'ju rezervohet ajo kuota e pjesëmarrëse sa do, që e them me krenari, me mburje, me sigur, ndoshta jemi vetësuar, ndoshta gruaja po insiston atë shumë në Kosovë sa në zgjedhjet e fundit parlamentare, gratë arritën gati në 1% shumë lart, gati në 50%, dhe ato pa kushtzim, pa mbrojtje në kuptimin, do të pa fshihur pas kuotës, por kanë arritur me merit. Kjo fal shoqërisë civile, edhe e cila ka kontribu shumë në vendimin e gruas, dhe grave cilat do të janë shkolluar dhe kanë insistuar në të drejtat e tyre. Do të ne kemi bërë shumë, edhe kjo që po e bëjmë sot, e ka këtë qëllim. Dhe nëse ne kemi arritur deri këtu, nuk duhet të vetëknaqemi dhe të ndalemi, dhe të them, okej, ne kemi arritur një qëllim dhe, okej, po ndalemi. Do të prandaj çdo herë duhet të ketë duhet të ketë iniciativat të tila, duhet të ketë trajnimet të tila, sepse janë në funksion të dobishëm për aspektin e parazitë gjinore. Unë po e theksoj prapë fjalin e parë, unë kërkoj parazitë gjinore, nuk kërkoj dominim të njërës gjini, ndaj tjetërës. Dhe zdoa të theksoj si kur po e kërkoj fuqizimin e gruas dhe në një shkallë dhe më të lartë, po e kërkoj fuqizimin e gruas dhe në nivelin meritor, tëri në nivelin e barabartë. Thash, këto fushatat vidisuse janë shumë të mirë se ardhura, por atyre duhet këtyre fushatave duhet të ndihmojnë shumë prindrit veçanarisht baballaret. Pse? Sepse ata duhet të ndalojnë së menduari se ndarja e pasurisë dhe e rolit gjinor në familje duhet të jetë barabartë, sepse nëse do bëjmë këtë ndarje në mënyrë jo të barabartë, ata janë ata që do të humbin së pari. Pse? Së pari, që fëmijët duhet të rrisin me idenë se çdo gjë që duhet të ndahet në mënyrë të barabartë. Dhe të mos kthehet në të kaluarën kur është menduar se nëse familja do ta trajtonte vajzën si të barabartë, nëse familja do t'i ndante pasurinë vajzës, po ajo pasuri konsiderohej e humbur.
duhet fshir, duhet shlyer nga mendja këtë ide, se nëse i ndon pasuri vajzës, nëse i jap të drejta vajzës, a pasuria juaj cilësohet e humbur, jo, ju po i siguroni një jetë më të mirë vajzës suaj. Dhe unë mendoj se sot prindërit janë shumë të vetëdijshëm sa për të mbrojtur fëmijët e tyre në mënyrë të barabartë, dhe për të dashur edhe për të dëshiruar që fëmijët e tyre të jetojnë mirë edhe vajza dhe djali. Do të thotë përkundrazi, do të thotë prindërit, si të mas baballar, do të mendojnë se duke i dhënë pasuri të barabartë si djembe si vajza, ata i kanë fuqizuar fëmijët e tyre, ua kanë lehtësuar jetën vajzave të tyre, sepse ato nesër nuk do të bëhen sklavi dikujt, nuk do të bëhen të varura nga dikujt, vetëm se nuk kanë ku të shkojnë. Do të thotë, dhe pasuria, e kjo do t'i mbronte pastaj ato edhe nga rreziku që u ka nosët nga dhuna, nga do të thotë edhe ndoshta edhe nga vrasit, ne kemi dëgjuar, po ndëgjojmë fatkeqësisht sa shpesh ndodh që burrat vrasin edhe grat. Dhe nëse një vajza jonë, nëse një grua e do të ketë këtë pasurin që ja ndonë në familja, ajo nuk do të durante deri në atë shkallë sa nesër do të rrezikonte edhe jetën e saj me vrasje vetëm për të jetuar në shtëpinë e burrit. Do të ketë një pasuri pas vete, cilën do të amenazhoj dhe do të jetë, nuk do të jetë nesër një viktimë. Do të pasuria e vajzave që familja u andon do të mbetet gjithmonë e familjes, do të mbetet gjithmonë e tyre. Sepse këtë e rregullojnë edhe ligjet në mënyrë strikte ku thuhet se pasuria trashëguar mbetet e pandryshuar. Do të pasurinë trashëguar nuk mund ta ndryshojë askush, edhe në rast të martesës dhe në rast të divorcit, të ndarjes së pasurisë, pasuria trashëguar mbetet e personit tek i cili është trashëguar. Përveç nëse pronarët dëshirojnë të ndryshojnë pronësinë me vullnetin e tyre, ajo është gjë tjetër. Dua të ndalem pak të stereotipet gjinore të cilat duhen përmbysur me kohë. Ka pasur edhe nisma për përmbysin e tyre, por edhe kjo, edhe stereotipet gjinore duhet fillojnë nga familja. Dhe kjo duhet ndodhë për arsye se ato kryojnë ide që nëse burrat djemt janë më të fuqishëm fizikisht se gratë, ata duhet jenë edhe lider. Pra, nuk duhet të mendohet për forcën intelektuale, mendjen apo inteligjencën që mund të kenë fëmijët tanë si që një njërëzore, pa i ndarë në role gjinore. Dhe thotë, nuk duhet të mendojnë që ai që është më i fuqishëm fizikisht, është duhet jetë edhe lider. Unë mendoj që lider duhet jetë ai që meriton, ai që di, ai që do të thotë ai që do të orientoj familjen në jetën më mirë se tjetri, pavarësisht gjinisë. Këto stereotipe do të nëse i lejon të rriten, kultivohen si stereotipe, do të thotë se burri është më i fortë dhe ai duhet të jetë lider, ato pastaj çojnë edhe në dhunë dhe viktima në të shumtë në rasteve tash që janë gratë dhe vajzat. Dhuna ndaj grave është e shprehur shumë edhe në vendet e pashkilluara. Dhe ne mendojmë që do të është kohë e dur që sicili prej nesh të japim kontributin tonë që kjo të mos ndodhë më në shoqërinë tonë. Ne kemi parë raportime në shifra alarmante të dhunës mbi grave dhe vajzat. Por nëse nisi prindër duam që vajzat tona ose vëllezërit duan që motrat e tyre të jenë njëra ndër këto viktima, atëherë ne nuk duam këso raporte, atëherë duhet veprojmë sot për ditë kudo, për të dhënë mësime dhe për të diskutuar hapur se kjo gjë është e papranueshme për ne. Prindrit pra luajnë një rol të madh këtë drejtim, s'pari duke edukuar fëmijët e tyre djem. Unë mendoj që edhe më herët e kam thënë në debatet e tjera, që shoqëri ku dhuna ndaj gruas është në nivel të lartë, duhet të emancipojnë burrat jo gratë. Duhet të emancipojnë burrat, sepse janë ata që ushtrojnë dhuna. Prandaj, prindrit duhet që nëse duan që vajzat e tyre nesër të mos jenë njëra nga këto veprime, duhet t'i mësojnë djemtë të jenë njerëz më të mirë dhe t'i respektojnë gratë dhe vajzat. Vajzat e tyre pa frikë
mos kalojnë, të mos kenë frikë dhe të kalojnë vitet tyre të jetës do të thotë në tutrën e dikujt, por edhe djemt, pse duhet edukuar djemt, sepse edhe djemt mund të jenë ata të cilët ushtrojnë dhuntaj grave, apo edhe vrasje, edhe, por pastaj do të kalojnë vitet të tëra në burg pa shijuar jetën e tyre, do të thotë kjo dhunë nuk qënë askund, nuk qënë askund për asë një rënë palë. Nuk është në asnjë kombinim nuk është e dobishme, nuk është opsion. Prandaj vetëm shoqëri patriarkale duat të them se janë gratë që diskriminohen jetën shoqërore dhe veçanërisht ato në shoqëri patriarkale përjashtohen nga jeta publike. Ne kemi parë edhe sot fatkeqësisht në botë ku ka vende ku gratë nuk lejohen të shkojnë në shkollë, të jenë, të ulen në banka shkollore me djemt, të ngasin automjetin, ose të bëjnë, të marrin funksionin e një jetën publike. Dua të përmend një fakt që studime nga organizata ndërkombëtare që advokojnë për barazi gjinore, duke punuar në mënyrë drejtpërdrejtë me burrat, dëshmojnë që përfshirja e baballarëve në jetën e fëmijëve dhe në jetën familjare sjell dobi të mëdha. Do të thotë roli i babait është shumë i rëndësishëm, sepse nëse ne shohim nënën, vetëm nënën në punët të angazhuar në punët e shtëpisë dhe babain të angazhuar në një punë jashtë shtëpisë, ne po e përcjellim atë model, atë porositë e fëmijët tanë, nëse ata do të rritën, duke menduar se kjo është roli që e kanë që ndonë vetë jeta, nëna në shtëpi dhe babaj në punë. Prandaj, roli babaj në pjesëmarrjen e punëve brenda familjes, edhe në shtëpi, por edhe nënën në pjesëmarrje në punë jashtë shtëpisë, të e përcjell më njëherë porosinë tek fëmijët e tanë. Përfshirja burrave në jetën familjare, pra dhe partnerëve, të dy partnerëve dhe fëmijëve, u krijon fëmijëve të tyre një imazh për mundësi të barabartë. Dhe dobia e kësaj përfshirje është se ne porisim fëmijë që dinë të vlerësojnë dhe dinë të çmojnë njeriu si njeri pavarësisht dallimeve gjinore. Prandaj them që ne duhet të emancipojmë shoqërinë duke u nisur nga familja. Ndërkohë që jeta e ruajtje pozitës tradicionale, që do të thotë se burra, gruaja duhet i bindet burrit për të ruajtur harmoninë familjare, tani për tani shihet që është më tepër shprehur fatkeqësisht në rajonet rurale se sa në ato urbane. Këtu dua të përmend vetëm dy gjëra, sado që ka shumë për të diskutuar, por dua të përmend vetëm planifikimin e familjes dhe martesat e hershme, dy nga gabimet më të mëdha që ne u bëjmë padrejtësi në rolet gjinore. Të thotë planifikimi i familjes kur gruaja nuk i jepet të drejta të vendosë planifikimin e familjes dhe nësjetin në jetë fëmijëve të tyre. Por është në të shumë të në raste është burja që vendosë, si dhe martesat e hershme, cilat janë dëmi më i madh apo tragjedia më e madhe që t'i ndodhë një gruaje. Por pse jo edhe një burri që martohet në moshën e jo maturimit. Këtyre gjërave duhet të thënë stop, sepse në familje tonë dhe në shoqërinë tonë, sepse nuk mund të jetë burri mirë, dhe as baba i mirë, dhe nuk mund të jetë dikush grua mirë dhe nënë mirë, e cila së pari nuk është e pjekur për vete. Do thot, në një moshë të hershme, ajo është duke rritur ende ai, dhe ajo janë duke rritur ende për vete, duke maturuar dhe si do të çka presin, çka mund të presin, se si do të rrisin një familje. Ndoshta u zgjata, apo do t'i bje pak më shkurt, Hulumtime në barazin gjinore në tregun e punës e përmenda pak, po tam se tregojnë nevojnë për të eliminuar diskriminimin gjinor edhe në profesion edhe në paga, sepse duke eliminuar këtë diskriminim, ne do të rritim të ardhurat e grave, por rritim edhe të ardhurat të tyrat kombëtare, si dhe përmenda më par eliminimin e barfërisë në familje. Për më shumë stereotipet, si që përmenda, do të sa po të përmend një burrë dhe një grua, ne të mendojmë në forcën fizike, duhet të ti eliminojmë. Të sfiduarit e këtyre stereotipe për role gjinore dhe krijimi mundësive të barabarta në punësim si
gradë të ndifante, po ashtu që nga dal të bëtë vendosja e roli tradicional ku burri shijet si shtyllë e familjes, i cili pritet ja kushtoj jetën e tij punës, dhe duke privu kështu gruan nga jeta, duke privuar burrin nga jeta familjare dhe gruan nga jeta publike. Duat të dal, kam vetëm 2-3 rekomandime, do të e përmenda traditën, studimet, klasin për ose, perceptimet publike dhe të roli gjinur, ndryshonin edhe në varsi të nivellet arsimua, do të varsi është sa të edukuar janë prindrit, ashtu është edhe perceptimi për roli gjinur, mranda familjes dhe mranda shoqërisë. Do të ne gjithë jemi një kur flitet për ruajtje traditës, do të edhe ne dëshirojnë të ruajnë traditat, por jo këtë tradit që unë e quaj tradit në kuptime negativ të fjales, po të thëtë jo traditat kur flasim, që flasim për shtypje gjinore. Sepse nëse shikojmë historinë tonë, ne shohim që krat kanë luajtë rol pa diskutueshëm në bërjen e kombit, në bërjen e shtetit. Sidomos për Kosovë ndihem shumë kompetente, ta them këtë. Dhe rekomandimi tjetër është arsimoni fëmijët, arsimoni vajzat. Hendeku gjinon dhe mjetë bura dhe grave është më i madhë tek personat më nivellet të ullë të arsimore. Pra ndaj prinder edukani fëmijët, shkollani nivellet sa më të larta, nëse të shirani që ata njësër të jetojnë mirë dhe më mirë dhe të barabartë me njëri tjetërin. Shkollimi është ajo drita që na tregon se ne duhet të shpojmë vlerat njërzore dhe jo dikës si vlerë gjinore. Dhe tjetra është zbatimi i ligjeve, që nga mësimet e nxjera nga demokraci në zhvillim. Kemi pasur problemi i dallimeve gjinore në komunitete vetëm përmes ndryshimeve ligjore. Nëse bëjmë ligje të mira, po ne në Kosovë kemi në shumë sfera ligje të mira, por esenca qëndron në zbatimin e tyre. Do thotë të fokusohemi që sa më tepër të zbatojmë ligjet, sepse ligjet realisht janë mjaft të mira. Mua si gazetare me përvojë qartë 20 vjeçare, si një ish mësimdhënëse dhe pedagoge, unë kam parë do thotë nivellet larta të mos zbatimit ligjet dhe unë jam shqiptare zbatimit ligjet, pra ndaj ku do që shof, do të reagoj pa me ndu dyherë. Të thotë ne e thashë që kësaj gjëje duhet dhe në fund. Falënderit, shpresoj të mos se jem zgjatur shumë dhe të mos jeni mërzitur, sa jam e hapur për pyetje, për diskutime, për pyetje, komente, sugjerime, ndonjë shembull nga jeta juaj, çfarë do të thotë.